Unë e Smajl Ademi, për ndryshë më thoshen edhe Smajl Bukuroshi. Prej kurshit kanë thonë kështu? Kanë thonë peshi, jem rritë, si e mboj Zoti me jetu. Mirë. Për shkak të punës që ke punu edhe të kanë thonë Bukurosh apo për dukjes? Jo, për mas më kanë thonë Bukurosh. Stashtu ka pjesnija që më tha plak. E më ke ofendu shumë. Jo. Unë e të kërkoj falje nëse të kam ofendu. Atere u përmisove, u pajtu unë. Qka të interesën me betë unë ku më të kalzu? Nda që që shruan delit, nda që shruan ljupt, nda që në politik, në ta në mirë në une, në krejt. Po të rëgëm tash qka po banë, me qa po mirësh, kur po jeti shpia? Ure që tash jam penzije, edhe par dje i kom marë, kajtë Evropën e kom shëjtë qakë në telefon, i kom kajtë fotografitë. Jem shkua në Menqen edhe kontrola, më një pyti, tha, që paske biljetën e këthyse. Dhe përse, kur do më këthy? U qka di une, kur këthena? Sa ki parën gjep? Tha, shë i gjëtë të dyherë, i gjëtë të trijera. Ha, qështë ati? Me orë me i gjëtë të dyherë, qështë do më jetu biljetë s'ki? Ashtë mirë bëllë. I disha unë ato... Qa po do me thonë? Ashtë a keni ju rafezën bankë? Po. Ashtë unë shkojnë rafezën bankë, veç je bëjë 4 pula. Tak, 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 tak. Dhe porë, pu, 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 në gjepë. Tokë që në të mpritë tu, në aeroportë. Pasha në erën, nuk i rranë. Së së përshërë mu më rajtë, ashtë më pleshtë një morë më rajtë, ha? E mirë bëllë. Êshtë do më nëjtë një 4 ditë minhen, pe aty do më shku në Vjenë, një javë, pe Vjenë do më shku në Strasburg, Fransë, pe aty në Bazel, pe Bazel në Curi, edhe në Kosovë. Qështë ashtu? Ashtë e dinë që është endalume më muajtë parë në gjepë? Rëpsisht ashtë është endalume, me ligjë. Dhe shbetë të mushë mi morë parët, ata thonë tashë gëltë, ditësore. Kura vetë një shqiptor, tha, a ki nevojt i shka më t'i mu? E, së mërë kur shpëllup një pejte e më të thapë shka, e, vëpë, gjurë gjërbona, e, e, ku më ka po. Vajta, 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 vajta. Edhe që shkallove në për Evropë? Kom kallon krejt në bo, në djetën të me ma mirë s'kom përjetu. A kjetë në ajë familjara, po vetëm kishë tit? Jo, jo, kisha unë edhe familjara, ti e kisha tjelë. Veç, e kom shqitit të raonë. Edhe kajt porët, gjepi temi, jo djelve, kartile me veti, kur shkoj që në bankë nuk mu që me dimurë, që në automata, veshtin e aty, po atë bëshinë. Pas e më konë qeki, më konë përmëndu si qekia është të vërnë, ajo është pasu një madhe, edhe pasër ti, birë bollë. Pas ka pëlqyë si qëta? Jo, po në kajtë jetën e këmë që në përëndimë. Kaj tjetër? Kur ke dalë për ertë parës? Orë, mas parë e më dalë, të fillim 70-ës jashtë. Pse dole për ertë parë? Ha? Cila ke arsyja, pse dole për ertë parë? Arsyja ke veç me bo një standart matë mirë. Matë mirë me bo. Edhe këmë kërë sukses, i këmë shkollu vlazit, të në më fakultet e këmë qitë, djeltë, krejtë. Vetë për mashallah. Sot e këmë penzijën e mirë, Mbinë që tu në pej, telefonit të grinë, kanë një gjusë sa hati, vinë gjdo 26-in. Të ka ardhë, penzija që ka që është bilonci. Po, valojnë. Edhe po delë më shëtit. Edhe veç më shëtit, tu bosë sa fa, jam që i balojnë, që më kojnë lakmoj, se tha ti politik, nuk pejnë politik, veç që në dhezë asë që i kemë posta. Kërkon asë për lakmoj? Asë një vësë u lakmoj. Kuku për ta më skosh në alkur tyne. E kom dijen të eme si më ka falë natyra, edhe e kom në zonë, edhe kom përnu. Për njërë gjallë nuk më në i keshë, beqë për veti. Alëgjë, të regëm të kur e ka një rria të rësifmi, që shka qenë jeta në atë ku? Jeta ka qenë për një mënyrë, me bukur nuk ka të konë. Bukë e djathë, bukë e lëmoqë, djathë, morali, nivellë, dashnia nivel, tana në ko nivel.
tu tolat. A kon katastrof. Katastrof. Sot, për të garantoj shtu me jetë, që të menimin tem, nuk e gjoni njerë që është i knoqun. Ako pasoni, apo i vorhun, pa probleme si ki kur një iqë. Absolutisht. Dashnia ka ra nër zero. Pse? Pse? Ka shumë aty procedura, për më kujtë pse. Po kryesore, që që i kupton, i din. Dhe më thonë, pejshi, ka zhjetë dili i hona për 20 e nërshëm, shpianikat, familjarët, kur ma kesh të konë, se që ta shti. Por e së kur gjo, letër është të punim bram. Oshtë këtyra njerëzuja. Se këshin pa vetë njërin, thonë, që ka mas mirë me posë personi, njetë. Thotë, po, morë, thotë, me posë, në fakën e mirë, mirë është, me posë pasoni, mirë me posë pasoni, e kejtë janë jenë. Po që ka unë maskeqi? Maskeqi, me koni vorfon, me koni smut, e shtë, kejtë janë këpë, këto si kini. Edhe, ja të regonë, pse? Thëtë, pasonia me mira është, mi pas me të këfjelta, edhe ftyrën që e kitë natyrës për Zotit. Atër e ki në pakën e mirë, e ki pasionin e mirë, e ki jetën e mirë. A në qopë që të kanë ru ftyra e natyrës, ka dalë tjetër moskë, edhe në pakën e mirë e hupë, edhe breqetin e hupë, edhe pasionin dhe krejt i hupë. Dhe më thonë, pasuria me modhja koka, mi pas me të këfjelta, edhe ftyrën e pasës që ki lindë. Që tu përfunduat kjo. Që për të mërë me aty? Klumë të goja. Një me valojnë. Po valojnë. E të ashtë, në të kohë, asë ju asë unë se këmë rri, dhe që unë të histori për cili. Që më duke në të menën të me. Kone Turqisë. Ushtëria shteti Tusin, kërë ka mojtë 365 dita ka mojtë, Turqia. Pej prezirin që një dikon, shi edhe pru që ko rrethet bjezve që du duka gjinit. Po mirë, po një djallë i ri, ko të atjetë, që të tjera 5-16 vjetë, ato këpust, se kërë e lëkur, original, kërë e thot ajo, shtërnguat, kërë e shi zënuat, që kërë thezi. E vrona djallin e i. Edhe jetë për matë, të shkepu, të shkepu. Kuni farveni, ti kuni nërmjet peje dhe qani, që asajde. Ata ushtëria shkojnë, këqyra i oficiri, se shenë. E u ku me të këthejet bëth prapë. U shkojnë e këthejet që të për cilë mirë. E shenë, dekën, bromë, gjokët u shku vodë. Edhe në valet me ndonë. A më rëzot, me këqyrë, me allakate, me lypë, mu hakë morë. Po mirë, po, ashtu këshin pa thonë që kuroni nuk pëlleke insoni, insoni me vra, po Zoti e ka falë, Zoti me mërë shpirtin, ajo insoni, insonit. E dhe qka bënaj, e ka për ngullë të thiken me pushë, në gjakë. Edhe qënë kujtë për pjetë këqyrë për i qili. Hej, më rëzotët, kur kjo tokë, mos u tërtë për gjaku. Nem. Dytë nem, dhe të hejë më rëzët në këtë ven, u bovë bërëqeti paskenj. Posë bërëqet shumë. Tretën herë, dhe të hejë më rëzët këtë ven, kur më suratovët, asë më sukëzovët. E ta që më mërë me nga musë, që ajo nemë, unë po kabullë e tina, për ditë gjokë për shkënë, për ditë. E pasë unë i kabullë, që a që dënë më punuën, që ka pasë kur, më shekuj. Ma shumë se ditë sa. E të knoqën, nuk mosh me gjithë kërkonë, dojtë dhe të ka pare, dojtë më s'ka, dojtë që i borën, knoqën nuk e gjonë. Në ka probleme me gruën, në me djallë, në me pasoni, në me ato, veç. Pa probleme, veç dikur që i manë shëft e kallë vetën,
E ka vetën që ma mirë mi qitë në fush. E që ato trija, e kuptove që vullë, që ato ma vërmesi në kanorën i veçtu. Kanorë që du. Njërë se huj vëtë. Mes më shtrohet kush. Se her kur do, ka me vjell, ka me pagua. Garant. Njërë se huj shë shumë me rëzikshme. E këtu të najnë mush, dhe që tu njërë të uja. E këtu. Ka, qka mi të rëson mu, qka bon të njërë së atje? Qka folet ti më mu, qka mi të rëson? Mu mi të rëson me një një fjallë të mirë, me a thonë një fjallë të mirë, me këshyrë punën të teme. Qëkjo është mas mirë të? Qa to një komunë. E, jo me thonë, hi, qka folet që këtë qështu, buni që këtë qështu, për mu jenë dekne. Ato e ndekne. Mu merë me thashë thëme, me punte, mu merë me thashë thëme, me punte njerëzve. Edhe, ka që kë, që e ka maru këtë objektu. Mm-hmm. Unë e thëmë, ja po të hajnë, e shala ka sukses, e shala i ka më njerëz. Qysh po ka lënë këta? Që i ka më njerëz, atin që i ka bo këtë pasoni, edhe sigurisht po shqizë që i ka di shka që aty. E jam e thonë, pe i ku i boni, ku i ka i boni. Po që ka mëri ka bëha? Pa ba ban njoni se për lidhë të tu. Që të në baj? Që i qëtu i të mëri? Pa për vjedhën e mërë dhe i nerva. A shë për vjedhën a këta? Dhe të ahi, por nuk thëmë që për vjedhën. A shku për tim për ti? A e konti më ta? Po dhe ti pas ke vjedhë. Kë ke konë më ta? Si pas ke po, ti kë ke konë artak më ta? E, mës në të rëna, mës në të se kona ty, ku mësh më thonë ti për vjellë? Isha në durës, edhe në dy milicë, ndërhije. Të krak, ashe, qka puna mëre, puna e në bërhojt që konë. A, tha, këm në nëllë. Shka e ka pletë mëre? A shkërta për thëmë, më si shko në bërhojtja nuk e ki gjithu Shqipnia. Të këshin pos në edhe një në bërhojtjë, kur i kësishim. E tashti, sa ki shkollë ti, thasë, ma mërmesi, më në bakishti edhe shkollë, në mesme nuk i kitë kryme. E sa ti më folë, kesë për një burë shteti si u dekë, asha e turpë për tyje. Shumë turpë. Ku për din ti që fa njerë e konë, pa shkollë. Le e thasë ato mërë dhe i kurë mërë për i zatë zotit. Tregëm masë është lofit e shkolla. Të shko, masë është lafit të shkolla, të rëgëma ke pas mundësi, sa ke qeni ri me shku në shkollë, më shkollu? Une e kom krye 8-vjeçaren dhe kom ndërprej. Pse ndërprej? Unë ndërprej se sistemi e konë qasisoj, jeta konë qasisoj. Mu morë me bujësi, me blekderije me këto. Qam bjallë shë atëherë? A? Qam bjallë shë atëherë? Qam bjallë shë? Qam bjallë po? Tanda. Qka bo, se na kem tokën pjellore këtu shumë. Mm. Fillim të 70-s, unë kom dalë jashtë. Kom dalë jashtë. Deri kur kënaj? Ha? Deri sa de, kënaj? Deri kur jem dalë në penzije. Edhe atje, jem konë Francë, Strasburg. E kom krye shkollën e mesme, edhe e kom krye profesionin. Beogradi ka pasë një digë e fakultetit Beograd, Cervin Signalo, thirke. Ka pos qelun atje. Edhe jë më angazhu unë atje. Qa kryve atje? Unë e kom kry shkollën e lartë komunikacionit. Edhe jëmë i diplomum, së di kom ato krejtë. Tash, apo jetën në Kosova? Ja, në Kosova. Vec që shkoj pushime për kështu, me shëtitë se këtu. Me kën jetën këta? Unë jetën me plak temen, se pithu plak? Pse u plak? Ush më i bo të reku ku për bukë. Pret. Ty po të vja mërzime të thonë plak. Pse pithu në usës plak? Pa e ka shuhënë, që ka shuhënë për mana. Sa vjetë i ka nusja? Nusja i ka 7 vjetë. Edhe që sa vite i jemi ta? Ha? Që sa vite i jemi nusë? Më nusë, që gërë për mi 50 vjetë. Qështë e ke kalu me të gjithë kësa jetë? Pasha zotën, ka herë e qeshi mirë si, më dhe që njëri tjetën me hongër për dashnije. Ka herë ti bëshim
turiçk, hund, s'folshin 30. Tane, a o pajtojshe? Kure mershme më të mirë. A, ti por e mershme më të mirë, a? Po. Dhe që, i kom përthonë kështu. Ti imi më më aprish, kur, a don ti më udheq, që ti që i kom prunë. Po atë pjallë, a une, jo mërë femna që është me udheq, shpinë me jodhe, po ki më më bëshguhe. Edhe, ata ka mojtë jodhe? Edhe ka mojtë ato, unë ja kom këllëgju kretë rrugën. Tregom, a ke kalu ma mirë në të ri me ta në pleçni? Jo, në të ri se qarë pleçni e. Tash? Tash kur që shëqë? Kurqysh, ajo plak, unë jo plak, ajo për kujtë në qifë në kumë faja, kumë qitë djelë për jashtë, e unë jo, unë jo ja kumë qitë rrugën. A kjo orë në boj me nusëm? A? Me kënë kjo orë në boj, a kjo orë me nusëm? Jo, e nusën e kumë këtu, në, me veti. Me veti? Au! A shkën a i kopë, pata? Bili, bili, për motët më shkëm i mura, ke pa dëvërinë që jenë në për parkingi, ato akat e trosha. E me t'ja nua sajnë shukë këtu edhe vetit, më të mund qëpë me ta, kur? Me nejtë gjithë bashkëmet? Bashkë gjithë, se s'ka gjo, tri, bënë vaki më konë pa mërtu. Plesni, ku kuaj si jetë pa gru, se gruja pa burë. Shtirë është plesni pa burë? Jo, shtirë, për katastrofë, ata më shku me i mytë, bënë së vapë. Se i ka mytë zoti, dreqës, se jo zoti. Tregëmë, qysh e njeftu me ta, ka qenë me mësit atë hera qysh? Pasha zote më mësit që se kom po dhej që atatë që më ka ardhë. Edhe, a ke po darsëm? Po, qësh jo. A jenë kon darsëmat e mirë atë herë? Po, jenë kon darsëmat, hehe, që ku hinë aty? Ha. Darsëmja, dika, aja o kon një bashkim këptarë, dika darsëmja. E kanë prej, ka po darsëmën, e ka prej biku në 5-600 kilave. E ka sirë o kërbonë, meqë, mesë, sëtër, mesë, ku të di une. Thëmija, jenë ullë më një sofrë, ka në ngërë bukë. Jenë njëftu, thëmija që zënë. Thëmija që zënë. Unë më nuk mojë më që zënë. Burë dhe atyë, e njëftu, e në mërë veshë. Jenë njëftu. Edhe nuk ka pas pasuja. Deka që shkëshim më po. Aja o konë një, bugjeti kësot nuk e pagun qatë dekë, si e ma një i deken. Pomen, që konë ke fjallë bugjeti, pa e bugjeti orëse, tash më të dhonë një fjallë të mirë, më s'pas nga, më zga dorën, për s'lartin për shëndet, e që aja lidhja. E tash? Tash ti, jënë dekë ato. Vinë vërëm, më për shëndet, pësëm, po dhe gjithka, vinë vërëm 2-300 vetë, edhe që ti e largë. Dalë e mpinë dohonë, hala ula, shkojnë. Thuj hoqë, nuk ka të pome. Nuk ka të pome. Kiamet. E dorsmat? Po do që kalzohonë, si njëftuhonë. Tash, tash. Tash, kur gjojsh, tash bënë baki, ato duhet me diti, si e pe përshinë, bënë baki, thmija dy blazëve, mërtohonë, pa njëft njën i tjetën. Së s'po anën mos, po thijë. Edhe dikur, bodë vonë. Bodë, bodë, plëtë të kia si. Mija dy motrave, ku ta dihune, më rëtonë si që ka njohë, si prindi nuk i ka zhvillua të me kalonë qëta qëta. E kështu, kërë konë dasme, e deka, jënë njëftu, nuk ka posë, së probleme. E ke ditë qka e ki? Po, e sot nuk e dinë ku gjojqë. Pasha zotën nuk e mojnë më shtepë, se jemi sigur si thmija dy vlozën më rëtonë. Kërë shiko fajet? Kërë shiko fajet? Për dhjetë ku që ka fojtë, për dhjetë koha, rëthonat, e që dojë ka bo. E si s'kish, moral, si s'kish, kontakt, ti e i hupun. Më tregove që nusën e ke gjithë me mëset. Tash, a ma mirë që pijojnë vetë atëherë që shukon me mëset? Po, dhe aty të përgjishda. Për para, i shkon shku njoni për i këtuit, në Macedoni. Kër shkon, vine për cilin. Mishë të okrëboja, a po shkon në Macedoni, atyre lakë në Macedoni, a vonë. Kër këthet, a, u ardhë, hadë shkojnë të vizituim, si ku në që e marrë dillën. Po, qa kishë bërë rishtë atyre në Macedoni.
Hai kja me t'i zotit, ha, e kishu njeri i grun. Ati në Maqedoni, këtu kanë bajtu, e kishu njeri i grun, Maqedoni. E këtu më shumë prishën kunore zë që nojnë. Pse po ndodhin gjithë këto ndarje? Po. Cële ashtë arsua? Arsua për t'kallxaje. Ta shtë në fakultet, ose kënej. Qika djali e shenë njëri tjetët, pak më shuj, tak këtu, hajde, qaj që të qilgojnë, ose qika, ose djali, ka me rajt. Garant. Qële të qilgojnë, i pari, ka me rajt. Më rranjen njëftu, më rranë kanë me që jetën, më rranë kanë me dekë. Në ashtë edhe nuk e presin vdekjen heç? Morë më lloj ata dhe të presatun. U që unë njënë i sënë pek, i burë grunë pe djali tina në dërnishe të kamaroni. Po mirë, po unë i nisha këto, thova, ata smërë, tha, kam punë më ty, jem të tlypë. Rëlloj, sajde, hajtë dhe bimë kajko, që akar ishtë të pre, tha, ma ka qërë djali grunë. Tha dhe ata mishë do në ty, edhe në atë do në ty, tha më shku më morë vesh, tha shme më palë. Pashtë të shumë, tha shme më palë, dhe unë e mishti krytë që adej nuk mëj, nuk i kom mundësin. Tha që që për të thamë, tha, kejnë pje që tu, një nuk e kom me morë më shku të miku, përveç të je. Aaaa, mishti një kom dhe dhe që tu, shpo morë për shkujmë. Se spranove në fillë? Se spranove në fillë me shkullë? Se spranove, se zdo isha më hinë ato të lashone. Thave, tha kush, kush dhe mardhë, tha unë e ti, e mësiti, tha s'ka mësit, mi qëkur një djali me nungë, se ka thonë, bab, me qëta jë martuë. E, tha, unë e që aty kështë i krytë nuk jam. Kujen njëftuë dhe të shkujnë. Vëllaj, më kom marrë zxarë më thonë, po, që ta s'pa më vje kesh më thonë, hiq jo. Dhe për dynja nuk ve. Ju mërë, nuk ishtë jo në kujtë aty në ato rrën të aty në dalavereve. Dhe tja e marrë valoha, jo. Po. A? Që li këni vaj shuqin për pora? Njoni, po. Se di alo. Me pola. A, gjësaf miki. Pes. Vajza djemë? Dy vajza e tre djemë. Të regama pidoj ma shumë djemë të vajzat. E, po, edhe aty të për të kalëgjaj. Nuk që jeme, i ka pas dy bota, s'ka pas blazën hish, edhe baba ka pa dikë, që të nusën të me kalon 7 vjetë, e kanë njëtu më migjen, dhe e në rritë. Kur më leu mu qikë e para, kja me të batë. U mërzeta? Po, u mërzeta se të pritë atin, si pëllje djallë, dhe në bubon si vlo, aja aty në qika, dhe në një nane jeme, ku të adhjevë në pëllët, a, unë më rëzitën, këtë unë 5 parë zhef shajqë. Kur, në parë të prejë, me të shtatë zonë, thashtë kjore, me mbo qikë ma, thashtë ko më të shuë. A, the me zemër, a jo? Jo, më shpa. E pëse i the kështë? Pa i gare. E kështë shumë? Jo, hajzë të rrunë. E që bo më ka dhe shortë. E dhe e boni djallë. Kërkë. E boni dytin. E boni tretin. Djallë apet. Po. Vesh kër e boni qikin dhe mërëm. Pashtë mom me mbothë mi, beth mi e me këtë ko me tjekë. Më të qunë një stokë. Pse i thashtë? E dhe në moni me nuk batë mi mo. Po, qëshroka jetë a qëshroka, po. E vërtet. Po të i bedë. Edhe tash pëdojmë vajzën e parë ma shumë apo njëjtë? E tash vajzë e parë është të në pej e mërtume. Po, si tash metë e këfjelta. E ka këthy burin e vetë, pej veti. E ma për të aby gjyksin a i dhondri, se djelë të mi. E, pe ka lëshë mirë me dhondra. Edhe tash i për që të kuën e qëtashtit, adin, ljumja i ljumi si e ka në qik e ka të mesmi, këfjeltë. Se me djela ta dule, më përshia, dule një ashtë grejtë. Dule një grejtë jashtë. E qaj e qike ka në fakë, mi kjurë pleshtë, sa ka mundësi. Ajo qdo, ja, vjen dune.
E pastam shpia e madhe, i kapi të gjama i fshin, për qa mi fshin, kush ka mi zhvyt, a pa po kara pluni, mu të ofshin ty kratë si fa. E apëshe, po tash po të këqyr vajza, po vjen po të vizitor. A, va, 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 va. Luaj që këmë ato. Dhe këtë pasoni këmë jalon asajna. E morë fjallën? E, une? Po. Unë jam qaj njerë që kure foli, ajo ka përfunduve. Hoj, po, asë një cent që jalon djelme, këtë asaj këmë jalon. E, po të këshyrë, bravo të kopë. U po më këshyrë të? Të rëgëm, a ki një pa mbesa? Po. A pedojnë gjyshen? Fort. Te a pedojnë? Po. A ishë në djenë një mirë mu bëtë gjësh? Po si ja, po si ja. A i bilin ma fort po dëshin thmija thmive, se ata tutë. Nashte që s'ke pas komi i këqyrë thmin e tua, ke pas komi i këqyrë thmin? Por e kom pas komi, por e kom pas qëtër mendim. Qëtër o kon truni i qizum. Që s'dot mi këqyrë thmin, a? Jo mi këqyrë, por ka pas një farë marë, një farë kështu pej prindve, pej none, pej babe, pej mizalarve. Me nga mas mive, me nga mas gruje, me nga o du si më sheft mi dishtë. Kua kon, kua ka po të vetër. Kua keqe. Zotën bëllë e mirë i shkonë, normali. Pse? E pse, pa nga folëm dhe i shtasht ka folëm. Po ma mirë tash që e ngojnë... Përpasha zotë e shtasht mirë, asë që grimë. Asë një grimë, edhe jemi të vujtë. Jemi të vujtë. Po tash djemë të s'ko lidhe pse pi këqyrin thmine, pe ngojnë usën e, pe një mojnë usës. Hajt, hajt, që apë më shtimë më folë. Agjë, unë e shumë të falëndërej për kohën edhe që më të regove pak për jetën të. Veç me ditë me më cingru adin. Jo, me la balëm kalëzohë. Unë e krejtë i kalëzohët pacha edhe për atë punë adin, botët e të mërë që të fjallët e mija nuk jem pishmonë. Shka një është i zgabonë, është akum gabonë e i fjallë. Veç me interes me rrenë ju. Asë i fjallë të akum thonë, ti që ka kështu. Shumë faleminderit. Më njerë pa gjithmonë. A kina i konë që kështë pas shaf me përshëndet, për fond? Konë kështë pas shaf me përshëndet? Në maspori, isha përshëndet shqiptart e nërshëm, që jenë shqiptart nërshëm. Ku do që? Tënë ata i kom blazën dhe gjelën dhe gjboba. Tërsi. Aja koptuat, e përshëndit djallin, e përshëndit ato, ato, a për me rëmëllaku krejt, që ka e në poqë, nërshëm, që ta i përshëndit i. Që ka e në kështu, mësë poqë apo unë më ta. Unë e të falendroj shumë aqë për kohën edhe që më të reguve për jetën. Ashtu edhe unë juve, edhe u kërri sukses, edhe do të mirë. I shola, sot, 40 vjetë shi e ma petë edhe borëm intervjisë qështu, sot 40 vjetë. E qështë ashtu, unë e 84 vjetë i këmbo, 84 të pljota, edhe ti javyt është i qishit, unë e ljuti zotin shumë. Po mirë, si që të ljuti njeri, bon vakit pranohet ljutja, me inë puna dikon, bon vakit që së pranohet. Muzika.